Pas 3 ditësh në gjendje kome në spitalin ushtarak, rreth orës 16:00, dy autoambulanca kanë bërë transportin e studenteve drejt aeroportit të Rinasit. Ambulancat kanë qenë të pajisura me të gjitha aparaturat e nevojshme për të mbajtur në jetë pacientet. Një ekip mjekësor austriak ka pritur të plagosurat, të cilat janë vendosur në charterin sanitar i specializuar për të tilla transporte. Gjendja e tyre ishte stacionare siç u përshkrua. Ekipi mjekësor mbasi bëri verifikimet e fundit, lejoi udhëtimin e tyre drejt Austrisë në dy spitale të cilët mbasi morën gjithë dokumentacionin mjekësor, morën përsipër të vazhdojnë trajtimin e tyre. Është planifikuar të zonja Guberi shkon në Unfallkrankenhaus në Linz, të zonja Peci shkon në Landeskrankenhaus në Vöcklabruck. Problemi ishte më shumë që të gjejmë spitalet që përshtaten tamam për specialitetet që të dy vajzat kanë nevojë. Ndërkohë, Anisa Çopo, një nga të plagosurat e aksidentit të Himarës, është vendosur në spitalin amerikan për një trajtim të specializuar. Ndërhyrja konsiston në evakuimin e pneumotoraksit ose sasisë së ajrit të akumuluar në hapësirën e krahrorit, do thotë në mushkëri, që konsiston në një aspirim 24 orë me presione negative. Përveç 11 vajzave të shtruara në spitalin ushtarak, në spitalin e Vlorës vazhdojnë të jenë edhe 5 studente të tjera. 3 prej tyre po mbahen në reanimacion, ndërsa të plagosurat e tjera parashikohet të lënë spitalin të hënën e ardhshme.